Shtetet e Bashkuara mbeten të palëkundura në mbështetjen për Kosovën. Fjalimi i ambasadorit amerikan në Prishtinë Jeff Hoveiner në pritjen me rastin e 247 vjetorit të pavarësisë në SHBA përcolli frymë më pozitive në një kohë kur raportet mes Kosovës dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar janë në një pikë të ulët. Por në ceremoninë ku ishin të ftuar edhe presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti, Hoveiner kërkoi që Kosova të përmbush idealet në deklaratën e pavarësisë së saj. Shtetet e Bashkuara janë krenare për mbështetjen që i kemi dhënë popullit të Kosovës dhe mbetemi absolutisht të palëkundur për ta bërë këtë. Dhe ashtu si Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të përpiqen të përmbushin idealet e tyre themeluese pas 247 vjetësh, unë shpresoj se mund të pajtohemi që ndonjëherë Kosova nuk i ka përmbushur plotësisht premtimet e këtyre idealeve, pavarësisht progresit e jashtëzakonshëm në 15 vitet e fundit. Ambasadori theksoi se SHBA dhe partnerët perëndimor mbështesin Kosovën duke ofruar këshilla e duke kërkuar gjëra që duken ose janë vërtet të vështira për t'u realizuar, por se këtë e bëjnë në përputhje me përkushtimin e afatgjatë për të mbështetur popullin e Kosovës dhe për t'u ofruar atyre idealeve shumë ambicioze që ata kanë krijuar për veten e tyre. Hoveiner vlerësoi përparimin e jashtëzakonshëm që populli i Kosovës ka bërë në periudhën e pas pavarësisë.